Ndër sa pushteti lokal dhe qendror është përqendruar në pastrimin e territorit të Durrësit, dhjetra familje në lagjen nr. 8 dhe 15 janë prekur nga përmbytjet. Shkak për këtë janë bërë rreshtet e shiut që kanë çuar në hapjen e digës së rezervuarit në lagjen nr. 8. Përpasoj uji ka vërshtuar në rrugicat e lagjeve duke depërtuar deri në katet e parat banesave për të përfunduar më pas në rrugën Aleksandër Goga. Banorët të cilët janë prekur nga kjo situatë pohojnë se si pasojë vërshimit të ujit, po dëmtohen bizneset dhe shtëpitë, ndërsa askush nuk është interesuar për të parë nga afër gjendjen. Tu ka 2-3 vjet që kam bërë gjithë këtë investim këtu, kemi shpenzuar gjithë lekë, edhe rezervuari atje hapet, nuk ka kanal që e grumbullon veçon atje dhe kalon gjithë këtu. Kush nuk interesohet fare, njerëzit kalojnë zbathën dhe kalojnë këtu, edhe na prish dhe biznesin. Gjithë familja ngon, gjithë papërshtim. Edhe nuk ban, nuk organizohen se din që nuk ve dorë kush. Mërëm, u mytëm, kemi vu të rasët shu të porta, që mos të ajun dhe u të mërëna. U nuk e di që apenjes e ka qeveria që nuk e shtërën, se va, për gjitha ta njerës aty. Sa herë që ka rështë shirë, që është një rezervat, cipër. Shpërthejën aje dhe mytët, lagja komplet. Nga banorët mësojmë se sa herë që ka rreshtje shiu, personat që kanë në administrim rezervuarin në lagjen nr. 8 hapin digat me qëllim shkarkimin e ujit. Dëmet materiale të shkaktuara si pasojë hapjes së digës së rezervuarit përgjatë dy viteve të fundit kanë qenë të shumta, por krahas kësaj asnjë nga familjet apo bizneset e prekura, jo vetëm që nuk janë dëm shpërblyer, por askush nga institucionet shtetërore apo vendore nuk ka ndërhyrë për ndërtimin e një rrjeti kanalizimesh në funksion të shkarkimit të ujrave të rezervuarit.